fantastike, Suedia bëhet vendi I parë që paguan gjyshrit për të kujdesur për niprit dhe mbesat e tyre. Suedia është një nga vendet lider në fushën e politikës sociale dhe këtë e ka treguar dhe me ligjin e ri të ndërmarrë së fundmi. Nga një kori ku prindrit do të mund t'ua transferojnë këto leje prindërve të tyre, kështu që gjyshrit do të mund të kujdesen për niprit dhe mbesat dhe të paguhen për 45 ditë në vit ose 90 ditë nëse fëmia vjen nga një prind I vetëm. Ligji ulë shumë liri I veprimi përfituesve për t'u dhënë leje antarëve të tjerë të familjes apo edhe miqve që mund t'i ndihmojnë ata në rritjen e fëmijëve të tyre. Që të zbatohet ky ligj, fëmia duhet të jetë së paku 15 muajsh dhe personi tek I cili do të transferohet nuk duhet të jetë duke punuar apo studiuar gjatë kohës në fjalë.